Po, me që jemi ofruar shtu fundit të bisedes, dhe doja shumë një këshill të fundit për gjitha çiftet e reja. Planifikimin të cilën janë duke bërë për një shtazani, përveç eliminimit të infeksioneve dhe smundjeve që i përmende, që të futen e një shtazani të shëndosh edhe që shtazania të shkoj sa më mbarë, përveç kontrollave të rregullta ginekologjike, çka tjetër duhet të kenë shumë parasysh? Kuptohet se rënçi, domethënë, edhe stili i jetës, se unë nuk mund të më thonë një pacienti për shembull tash ti e përdor cigaren edhe është vazhdon me një mënyrë ose nëse alkooli për fatmir domethënë te populli unë është më i rëndë për përdorimin e cigares është më të vërtetshëm. Do të kemi parasysh faktikisht ne jemi përgjithësi për një fryshkë kemi mbark edhe kupto si gjithë nikotini kalon edhe te foshnja përveç asana që mundet me ndiku domethënë në mos zhvillimin e frytit të tjera me një mënyrë domethënë janë dogjana domethënë një jetë e shëndetshme. Edhe unë gjithmonë kum thonë edhe tham duhet me shiju shtazanin nëse na lejon se disa raste kemi komplikime diot mundime jo vilona knina shtazona nuk është e smut. Domethënë ajo shtazon ka disa raste që më të vërtetë domethënë shtazania përcillet me simptome të ndryshme domethënë me mundime të vjellura prap po për fat të mirë jemi këtu domethënë edhe kemi mundësi me ndihmë edhe ashtu që shumë shpejt domethënë vjen bebi edhe shumë shpejt rritet ashtu aty domethënë janë të gjana që lypni këshilla për këtë arsye jemi këtu për këtë arsye domethënë jemi të punu. Unë personalisht nuk pritoj me bisedu dhe nuk pritoj me sqaru gjanat se së kur që shtash për që të arsui jemi i këtu për gjithka dhe për shama dhe akuzoj me shkundeti me një familje se jam shtazo sinqerisht e kam dhe më tonë ose dhe më tonë pse na për që të pun jemi i këtu mendoj që është shumë ma me rëndësi dhe më tonë që me pytë ka ne hetën ndoshta është pyetje palidhje. Nuk ka pyetje palidhje. Nuk ka pyetje palidhje. Ju jeni për me pyetur ashtu se ti kishit ditë edhe domethënë se kishit qenë edhe ju ginekologe. Po për këtë arsye domethënë jemi këtu domethënë për me këshillu, për mes me shku me një breng, me një diçka, me një famënyre me atë komponentin e stresit, çka bëna, pse bëna, pse ndoshta çështu ose pse nuk asi, sepse domethënë qetësia është mas pari të shtazona, po kuptuat edhe ju. Të bartet edhe tek foshnja pastaj. Doktoresh Drita, unë shumë kam kënaqësinë sa që të kam studio dhe sinqerisht je shumë e qartë për shikuesit. Shumë faleminderit. Dhe kënaqësi me ndëgju këshillat kaq të nevojshme për çdo gjë. Shumë faleminderit. Edhe për mua është gjithmonë kënaqësi me qenë mosafire jotja.